E kish bankrotu, do me thonë firma. Po nuk kish bërë shumë, e dini sa, dikun 50.000. Edhe unë, doktori thash, ej, 50.000, thash, unë po të nimoj, thash, 50.000, unë mi pas borxh kryet, aty ju letu me njera, unë si dhash asë një cent, dëgjëm, na problemit me ty pe kem se ti s'pe i beson këto sene hiq. Kështu që ti e pe qëndrimin Po që ata që besojnë ka dhënë ku me shku, po, unë po i tregoj mëre, e tregova në fillim, nashta edhe, vallaj shqip mirë po flas. Po më duket, e din bile një notë këgjatë ja, mirë po, e kisha ja, marrë. Po, edhe besoj, ta kisha dhonë. E kom pas pesë gjuhë shqipe, mos u bë marak. Po du me të thonë ty që ti, çka s'ki informacione, mos ta konsumojmë tash kitë kohën veç unë e ti. Ulëm unë e ti mas emision, dhe pim një kafe, bisedojmë, ta të pak të shqiptar jemi. A je besimtar si unë, s'jam të mërzit për atë punë. Ja, jo, Xheneti është i vërtet, xhehenemi i vërtet, kush do na nena, kush do knena, e mira është e vërtet, e keqe e vërtet, kush ka dënë, dikush pin ujë, dikush pin alkool, dikush pin drogë. E përzi dhe të ato. Mirë po na i nxisim njerëzit me pi ujë se është më i shëndetshëm. Edhe fetarisht, edhe medicinalisht. Po du diçka tjetër, pi more vëllai Po, liri, se s'ka jo, për kush. çfarë lidhje. Kështu që se Mendoj që nuk ka faj Hoxhë Mushtar Lindi pak se që u sol që ashtu se ky pi merr do shembuj që realisht Jo, i kemi pa, po ndoshta ata nuk janë tamam hoxhollar siç e cekët edhe ju ma herët. Po, E na nuk mujna individualisht se cili njeri me obligu ti shko te hoxha, ti shko Jo, te jo, jo. psikiatri, sa ata vetë bëjnë zgjedhjen e tyne. Po e Edhe kjo mira është kish me gabimi qenë, jonë po që dhe nuk mira kish me qenë hulumtojna. me shku këtë doktori. Po, e vërtet është. E tha edhe psikiatri që mas pari konsumojnë pikërisht, është. çdo farë bredhin në Jo, për jo, në për jo, jo krejt, jo, ka të atilla, mo, unë po flas, se ti në xhami nuk je, ti nuk je në xhami, na e trajtojmë shembull, krejt problemet, se Islami nuk ka ardhur me i zgjidh problemet. Islami ka ardhur me i parandalu problemet. Do më parandalimi të këqijave është qëllimi. Nuk ka ardhur tash ti kur ki problem ti vrasje, hajde hoq pajtana. Jo, ta ndalon vrasjen se o krimi ma makabër që më mbahet. Ose nuk ka ardhur hajde tash ti me trajtu magjin, po ka ardhur me ndalu sepse e përmendi pastori nga mësimet biblike, aq sa kam njohuri ashtu është, nga mësimet fetare. Gjynahi më i madh, mëkati më i madh është me i bë Zotit shok, rival. Me thonë janë dy tre zotna, kjo është mëkati më i madh në fenë islame. I dyti, më fal motër, veç të tesere. I dyti mëkat, prej mëkateve shkatërruese që i dërguri Allahut ka thonë ijtenibu sebal mubiqat. Largohuni nga shtat mëkatet shkatërruese. Nuk janë këto gjynahe të vogla, po këto shkatërrojnë. I dyti është sehri magjia. Dhe me thonë, hesi him kësaj rruge. Po tash ata keqbërësit punojnë. Ata keqbërësit punojnë. Sikur na që bëjmë mirë, edhe të këqijtë bëjnë keq. Atëherë, çdo hoxh, të paktën në këto 900 e sa xhami kemi në Kosovë, çdo hoxh, kur vjen dikush, ku e jep adresën? E thotë, a e kam me u konsultu me ndonjë mjek? Jo, shko një herë shikoje. Çdo hoxh që vjen, ose po them shumica, kemi mësu edhe psikologji, edhe sociologji në shkollë, në fakultet. Edhe jo ti si të vjen aty, ulë se po të knoj, pse me të knu, vlla? Knoj vetës tonë ti, Kur'anin e ki, merre lexoje shqip, s'është problem hiç. Mirë po çka e pyesim? Për shembull, dhinë të prendimit ka falimentu në biznes. Edhe kisha një rast, konsultim, dhe ti ju kishte kthe ke knëm. Unë me të knu këtu e vlla, se s'është ndonjë problemi ajo. Ta knoj Elhamin, ashtu edhe qita këtu që jenë prezent, edhe doktorin, ashtu ta knojnë Elhamin, surën, do më thonë, çelësin e Koranit, që janë 7 versete. Edhe tu bisedu, dësha m'ja zbulu problemin, e kish bankrotu, do më thonë, firma. Po nuk kish bërë shumë, e dini sa, dikun 50.000. Edhe unë, doktori thash, ej, 50.000, thash, unë po të nimoj, thash, 50.000, unë mi pas borxh kryet, aty ju letu me njera, unë si dhash asë një cent. E tu bisedu, ai lindën prendim, thash, tash, çfarë biznesi ke pas këta, thash, tash ti matën nuk i pranar, shko bënë punëtorën qatë, se pe njoh që gjatë zanat. Tash, është bë menaxher kryesor në metropol evropian, edhe më shku non-stop. Unë falenderoj. Do me thonë, ai s'kish pas problem as për hoxhë, as për mjek, më ja dhon një këshill. O krye. Vjen burri me gruan shembull. E tradhton burri gruan, tash ti ky burri kam diçka e hoxhë me m'knue. Jo bre ti zotni, ti pas ke tradhtue. Ose gruaja tradhton burrin. Që është arsyetimi më i mirë, kam të bëu, më kam bëu. Edhe si më bën vetë vetja. Dëgjom, po du me të thonë me këtë që na i drejtojmë te kush, te mjekësia familjare. Mjekësia familjare i drejton tek mjekët përkatës. Edhe në çdo xhami, sinqerisht po ta them këtë. Çdo xhami të Kosovës, kjo është metodologjia e drejtimit të hallexhive apo të njerëzve që kanë brenga, që kanë shqetësime. E tash, pse ata drejtohen gabimisht, e shkojtë një matrapaz. Nuk du me ma fliq emrin e hoxhës saj, po e fliq, e qet edhe nder. E institucionet tona shtetënore, e shef aty shembull emrin, hoxhë filan fisteku, pas një ditë shkollë, i shef aty radhën edhe nuk marrin masa. Tash unë s'jam organi i renit këto. Organet e renit do të më marrë me ata.